Ka startuar në Lezhë edicioni i 12 i festivalit folklorik tipologjik i rapsodëve dhe instrumentistëve popullor, event ky që po organizohet nga Ministria e Kulturës në bashkëpunim me Bashkinë e Lezhës. Grupe artistike të ardhur nga qytete të ndryshme të Shqipërisë u ngjitën në skenën e qendrës kulturore të fëmijëve, duke shpalosur vlerat e tyre artistike. Lezha e Beslidhjes, Lezha e Memorialit, Lezha e Qëndresës, e Bururis, e Mikpritjes, dhe rapsodët e instrumentet popullor të ardhur prej shekujt, konfirmojnë pikrisht këtë qëndres, këtë përjetësi, sepse kënga dhe valja, instrumenti komunikon me histori, me luftra, me eroj, me lumi, me borë, me qieli, me dasmën. Dasma ka filluar, grushit ka nardhur, të nëruar spektator, miq edhe dashamirës të kulturës popullore. Mirë se erdhët në festival. Artistët janë prezantuar me një gamë instrumentesh dhe kostumesh që prezantonin krahinat e tyre, duke tërhequr vëmendjen e publikut që kishte ardhur për t'i ndjekur. Krahas rapsodëve me emër ranë sy dhe pjesëmarrja rapsodëve të rinj, të cilët synojnë të mbajnë gjallë traditën e zonave që përfaqësojnë. Në këngëve shqipëri unë jam rrit, i gjej shpesh. Edhe prerën dhe gjelin i gjej shumë shpesh ato motivet e dasave. Gjithë rapsodët e veriut i kam një gjuhë dhe vazhdoj të një gjuhë, gjithmonë i kam si ushqim shpirtëror. Janë disa aspekte të traditës tonë, të kulturës, dogmeve, zakoneve që ne nuk duhet i harrojmë, duhet i mbajmë, duhet i transmetojmë, sepse brezat, koha ka ndryshu, brezat kanë ecë para, disa fatkeqësisht edhe nuk e kuptojnë. Mirë, nuk vim ta përkthejmë, shumë mirë ketë, por është detyra jonë që në përmjet tyre aktiviteteve ti nxjerrim pas, sepse janë disa rapsodë, disa instrumentistë, disa veshje jashtëzakonshme. Janë disa tradita që ne dikur natyrshëm kemi qenë një lloj si Europa dhe kur gjithë ta kanë shkuar, na kanë përfaqësuar, gjithë bota është habit, gjithë bota i ka duar tërkit dhe ne na duhet që t'i mbështesim hap pasave. Në një skenë të tillë, të ngarkuar me emocionet e brezave, të cilat vinë përmes tingullive, përmes kostumeve, falënderime dali nga zemra. Dhe falënderime dali nga zemra fillimisht për institucionin e Bashkisë të Lezhës, por në mënyrë të veçantë për kryetarin e saj, zotin Birin, sepse ashtu si kundër unë bashkëpunoj me shumë e shumë kryetarë të tjerë bashkisë në Shqipëri, kur mendoj që kemi për të organizuar festivalin e Lezhës, ndihem shumë më i qetë se sa në momentet e tjera, sepse e di bashkëpunëtorin kryesor që kujdeset për detajet që gjithçka të dalë sa më mirë të mundet. Kështu që me një bashkëpunim të tillë, ne sot festojmë 12 vjetorin e ditëlindjes të këtij festivali dhe që besoj se në emër të tyre fëmijëve do t'i urojmë në të ardhme edhe 100 vjetorin të festivali. Kështu që është e vërtet ajo që tham, pjesa, prezenca e të rinjve dhe e fëmijve që janë të moment në të skenë, por që do të ngjiten sot më vonë apo dhe në ditën e nesërme në natën e dytë të këtij festivali kombëtar, na e mbushin me shpresë se këto aktivitete nuk do të shterojnë kur. Në këtë festival i cili ka karakter konkurues, marrin pjesë grupet artistike të Dibrës, Shkodrës, Mallakastrës, SHKA, Logu i Bjeshkëve, Kuksit, Gramshit, Fusharrësit, Lezhës, Matit, Malsisë së Madhe, Gjirokastrës, Pukës, Kamzës, Kurbinit, Vlorës, Hasit dhe Mirditës, teksa çmimet fituese do të shpallen në natën e dytë, e cila do të zhvillohet mbrëmjen e së premtës.